Të dashur shqiptar, kjo që po ndodh e ka përcen çdo lloj imagjinate njerëzore, sepse fjala shqipe yndyrë, vaj, gjalpi ekziston në gjuhën arbëreshe, undura, treta e shquar dhe undurë, treta e pashquar. Në italisht është sugno. Pra, në gjuhën italiane kjo nuk është ruajtur, duhet ishte untura. Në fakt është ruajtur në gjuhën arumune, untura, dhe është ruajtur në gjuhën rumune, untura, dhe në gjuhën arbëreshe është undura. Jo vetëm kaq, trajta e pashquar unturë, rumune, umturë, arumune dhe undurë, arbëreshe janë identike. Gjuha arbëreshe dhe gjuha rumune dhe arumune sillen sikur të jenë gjuhë motra, bijat latinishtes. Kështu I lakojnë emrat gjuha rumune, arumune dhe gjuha shqipe, një lloj. Dhe kjo fjalë untura në gjuhën rumune vjen nga latinishtja unctura, do të thotë vajisje e trupave të vdekurve, duke imituar vajisjen e Jezu Krishtit kur u ringjall. Pra njerëzit besojnë, shqiptarët, kanë qenë katolik dhe jo ortodoks. Pastaj u nda kisha në katolike dhe ortodokse, por kisha ka qenë një. Dhe shqiptarët nuk e dinë, dhe kjo është e ruajtur tek gjuha arumune, rumune dhe arbëreshe. Pra, kjo fjalë është krijuar përpara se sa të ndahej kisha katolike dhe kisha ortodokse. Pra, akademikët shqiptar thonë që gjuha shqipe ka lindur mbas shekullit të 15. Pastaj ka ndryuar datën, ka lindur mbas shekullit të 12. Duhet kërkoni në kalendar kur u nda kisha ortodokse dhe kur u nda kisha katolike, sepse gjuha shqipe thotë jo. Në gjuhën shqipe vajisen të vdekurit duke imituar Jezu Krishtin, dhe kështu bëhet edhe në gjuhën rumune dhe arumune. Kjo vjen drejt për drejt nga latinishtja, unctura, nga fjala unguo në latinisht, folje që thot vajis trupin e të vdekurit, si Jezu Krishti. Dhe kjo është përtej imagjinatës njerëzore. Pra, shqiptarët nuk mund të jenë as ortodoks, është mashtrim shumë I madh, dhe as islamist. Më keq akoma, shqiptarët janë katolik, të lindur. Gjuha shqipe reflekton zhvillimin e gjuhës kishtare katolike. Janë futur elementet të gjuhës ortodokse në gjuhën arbëreshe, por në ndikimin e greqishtes. Në thelb, gjuha shqipe është gjuhë katolike. Unë nuk jam njeri fetar, jam ateist. Pra çën si ka për mua, a je katolik, a je ortodoks, a je musliman, por e vërteta është që besimi ortodoks është I rrezikshëm dhe duhet ndaluar në Shqipëri, sepse ortodoksët po I kthejnë shqiptarët në grek. Ata nuk janë të interesuar për besimin e Zotit. Për ta, besimi fetar është kthyer në një armë, në një mjet për të helenizuar shqiptarët. Dhe kjo është e palejueshme. Prandaj besimi ortodoks duhet ndaluar me ligj në Shqipëri. Edhe ata arvanitas që kanë ardhur nga Kalkidiki në Himar duhen shqiptarizuar. Ata nuk e bëjnë me dëshirë sepse janë të çmendur, por duhen bërë me forcë shqiptar. Një lloj siç janë bërë me forcë arvanitasit grek në Greqi. Janë greqizuar të gjithë. Pra, dikur Shqipëria ka qenë e gjitha arbanon, shqiptar, dhe nuk ka patur Helladë, është quajtur Iliri, dhe gjysma e Helladës ka folur ilirisht. Vetëm pjesa e jugut është quajtur Akaja.
2/3 e Greqisë kanë qenë pjesë të Ilirikumit në perandorin romake, sepse flisin dialektin ilir epik, ku nuk përdoret forma e tretë së shquar. Në vend që të thonin ho brindos, koka e drerit dhe brini në shqip, ilirët thonin brindos, si në poemat e Homerit. Në vend që të thonin ho lembos, ilirët thonin lembos, si në poemat e Homerit, dialekti epik. Pra, ky dialekt ilirishtja është folur në të gjithë gadishullin ilirik, por jo në pjesën e jugut, në Akaja. Atje është folur dialekti që përdorin sot grekët. Pra, janë helenizuar 2/3 e arvanitasve në Greqi, 2/3 e popullsisë, dhe një pjesë e madhe janë përzënë për në Itali, janë në Kalabri dhe në Sicili sot. Dhe ata në gjuhën e tyre mbajnë gjuhën kristiane origjinale, nga latinishtja unguo, lyej të vdekurin me vaj, dhe kjo pastaj unctura, lyerja, në latinisht është bërë undura në shqip, untura në rumanisht dhe umtura në arumanisht. E jashtëzakonshme. Kjo është arsyeja që ju nuk kuptoni dot gjuhën arbëreshe. Nuk e kuptoni dot, sepse gjuha arbëreshe mban format më arkaike të shqipes. Pra, në fakt, gjuha shqipe duhet quajtur gjuha arbëreshe. Nuk ka gjuhë shqipe. Ne jemi arbëresh. Vërtet që është shtuar në gjuhën shqipe shtresa turke, shtresa slave, po në thelb gjuha shqipe është gjuha arbëreshe. Kjo është gjuha origjinale që kanë mbajtur arbëreshët, të paprekur. Megjithëse janë futur disa fjalë nga italishtja në gjuhën arbëreshe, në thelb arbërishtja është gjuha që kanë folur ilirët. Është një përzierje e latinishtes dhe e helenishtes. Është e tmerrshme, po kjo është e vërteta, që ata e kanë ruajtur gjuhën e të parëve më mirë se sa ne. Pra, varianti shqiptar yndyra është gabim. Origjinali është në gjuhën arbëreshe, undura. Dhe çfarë po ndodh me filmat e mi? Diçka komplet e pa parashikuar. Ka ndodhur një revolucion. Unë jam student i dhjetorit. Dhe më mendova që revolucioni përfundoi me ngritjen e institucioneve demokratike në Shqipëri, që uzurpuan nga grekët, edhe Partia Socialiste, edhe Partia Demokratike. Këtë unë se parashikova dot, kur, as kujt s'ja merrte mendja. Pra, demokracia në Shqipëri është e kalbur, është pushtuar nga kuajt e Trojës, arvanitas që flasin greqisht, që nuk e din. Janë shumë të mirë dhe punojnë për Greqinë, për fat keq. Dhe janë banorë në Shqipëri, janë përzënë nga Greqia dhe punojnë për Greqinë. Ky është meri më i madh i shqiptarëve. Ndërsa shqiptarët që janë në Itali janë arvanitasit të mirëfillt, e kanë ruajtur dhe gjuhën, dhe zakonet, dhe doket e tyre të lashta, edhe fen. Pra, feja origjinale nuk është feja ortodokse, por feja kristiane, e pandar, origjinale. Do me thënë, pra, feja e shqiptarëve është feja kristiane e vërtet. Nuk është as katolike, as ortodokse, është feja kristiane. Dhe ne këtë duhet t'ia themi të gjithë botës, dhe kjo fe kristiane është e ruajtur tek fjalët e shqipes, tek fjala undura, vajisja të vdekurve si Jezu Krishti. Çfarë po ndodh? Po ndodh një revolucion. Kongresi i drejtshkrimit ka qenë i gabuar. Krejt pa dashur, kanali ynë televiziv është kthyer në një kongres drejtshkrimi dhe unë pres pjesëmarrjen e të gjithë shqiptarëve në Australi, Amerikë, Kanada, Gjermani, Itali, Greqi, kudo që janë, Francë, Angli dhe Shqipëri, Kosovë, Malizi, Maqedoni, Çamëri. Pres të gjithë përkrahin e shqiptarëve, pra po ndodh njësimi i gjuhës shqipe këtu, në kanalin ton. Kjo ishte e paparashikuar, nuk e kisha menduar më përpara një gjë të tillë. Unë thjesht doja të tregoja që jam autori
i fjalorit të gjuhëve indo-europiane të botuar në vitin 2004 nga unë. Doja të tregoj shqiptarëve që unë jam krijuesi. Dhe prandaj nisa këto filma. Por nuk ma mori mendja që unë do bëja njësimin e gjuhës shqipe, mendimin e arvanitasve dhe të arbresheve. Jo, në botë, kur. Praktikisht, unë nuk jam thjesht studiues i gjuhës shqipe. Unë jam gjuha shqipe. Gjuha arbreshe. Nuk dua ta përmend termin pellazg, sepse pellazgi është folur në një lugin të vogël të Thesalisë. Edhe sikur të ishte e vërtet. Është një lloj sikur ta quash veten lezhian, sepse shqipja është folur në Lisus, qytet i lirë, në Lezhë. Ose ta quash thjesht veten shkodran, sepse gjuha shqipe është folur në Shkodër. Është marrëzi. Pra, ju lutem hiqni dorë nga kjo shkodran, pellazgian, dibran, s'ka rëndësi, se si ja vë emrin ti vetes, s'ka rëndësi që të gjejmë format më të lashta të shqipes. Dhe janë, tek e folur e arbresheve, dhe këtë s'ma merrte mendja kur. Unë gjeta foljen ngas është në gjuhën arbreshe, anangasët. Anangaset do thot nxit dikë që të shpejtojë. E pabesueshme. Kjo është forma më e vjetër. Është më e vjetër se forma e buzukut. Angaset. Dhe Jokli mendonte që kjo vinte nga një fjalë njirokshe, ngas. Është kjo në fjalorin e gjuhëve indo-europiane. S'është e vërtet. Forma e plotë është anangaset. Anangaset me 4 rokje. Edhe fjala yndyr, pra është me 3 rokje. Undura. Dhe vjen nga latinishtja unctura, nga folja ungo, lyej me vaj trupin e të vdekurit. As është kjo madhështore, pra gjuha shqipe nuk ka fjalë njirokshe, është gabim. Ashtu ju duket juve. Sepse një bërë një qelizor monosilabik, por ne na shpëtoi komuniteti arbresh, edhe arvanitas, edhe çam. Ata kanë variantet më të vjetra të fjalëve të shqipes. E pabesueshme, po e vërtet. Ju falemnderit për vëmendjen dhe mirupafshim në filma të tjerë shkencor. Pra, Kongresi i Drejtshkrimit është bërë kanali ynë, ju lutem na ndihmoni, bëuni pjesëtar të këtij kongresi.